në këtë moment do të shkojmë në Rrethë, atje ku ka universitete për të mësuar se si vijon sot dita e parë e nisjes së vitit të ri akademik për studentët e Vlorës dhe të Elbasanit. Fillimisht kam kolegët Arman Xhelili nga Vlora dhe Ronaldo Gjoshi nga Elbasani. Ju përshëndes, e nisim me Elbasani, si ka vijuar sot dita e parë e nisjes së procesit mësimor, Ronaldo? Të përshëndes, në fakt, ashtu si çdo qytet tjetër apo fakultet të qytetit Elbasanit, edhe në Universitetin Qendror të këtij qyteti, ka nisur procesi i mësimit rregullisht, por rreth orës 10 është bërë një bojkot nga ana e pedagogëve të këtij qyteti lidhje me kërkesat që ato kanë. Nuk ka zgjatur shumë pra bojkoti pra ato u përqendruan jashtë ambienteve të Universitetit Aleksandër Xhovani për të dhënë dhe një deklarat për mediat, por ato janë shprehur se bojkoti do të vijojë edhe ditët në vazhdim. Ndërkohë që në një intervistë që kemi marr edhe shefin e departamentit të Aleksandër Xhovani të Lior Vila, ai shprehet se rëndësi ka kauza për të cilën protestojmë dhe jo numri pedagogëve që janë në protestë. Kemi dhe studentë që mbështesin protestën e pedagogëve. Kërkesat e pedagogëve nuk janë për luks, por janë për të vendosur dinjitet. Jemi në respekt të sindikatës. Të paktën këto janë fjale, disa fjale që është thënë nga ana e Zotit Elior Vile. Ndërkohë për të referuar dhe pak edhe për pjesën e lëndëve apo degëve të cilat janë të mbyllura në Universitetin Qendror të Aleksandër Xhovani, por edhe në pjesët e tjera fakultetet, siç është Fakulteti i Shkencave Humane, Fakulteti i Shkencave Natyrës, ku në të gjithë në total janë rreth 20 lëndë degë të mbyllura, të cilët kanë pasur maksimumi deri në 5 studentë dhe për këtë arsye janë detyruar të mbyllin degët. Mirë, Ronaldo, ndërkohë që do doja ti të shoh pak edhe me Arman Xhelilin, kolegun nga Vlora, për ta dhënë informacionin në lidhje me universitetin. Atëre, kemi një lajm të fundit, Armando, presë shpak, sepse është ta ulant balak.